Victor normale, kështu që ju urojmë dhe më thënë dhe njërë mi se ardhje dhe pa humbur kohë që të kalojmë drejt dhe nuk duham të ju vonojmë të ju mbajmë shumë sepse dim që është dje, ja kaloj fjallën partnerës time dhe komëshies time, se është vetëme që ka ma përse të gjitha, Anila Asko dhe është kënaqësi që të ndajmë këtë me ju sot. Përshëndetje Mikesha, kudo që jeni, përshëndetje gjithë Mikeshave të mia këtu të kompanisë të kompanisë Arbon. Unë jam Anila, ju flas nga Montreali në Quebec, në Kanada. Këtu jam sot për të ndarë me ju përse unë do t'ju flas sot për produktet Arbon dhe pikërisht për produktet e Age Well. Siç e dim, për të kujdesur për fytyrën kemi shumë nevojë që të përdorin kremra me cilësi sa më të mirë. Dhe dermatologët punojnë dhe kanë punuar me vite që të formulojnë produkte me bazë retinoli, që siç e dim lëkura nuk e suporton edhe aq mirë. Atëherë shkencëtarët e Arbonit çfarë bën? Bën që produktet nga bimët, po flas nga bimët nga bakuçol, që është një plant që është një bim ku retinoli merret nga kjo bim dhe përzihet me vitaminën C të stabilizuar për të dhënë produkte sa më të mira për lëkurën, sepse dhe lëkura i thith shumë mirë produktet bimore. Unë si Anila, unë njoha me këto produkte në tetor të vitit të shkuar dhe e the me sinqeritet që rash në dashuri. Fytyra ime nuk ka qenë kurrë më mirë se sa tani. Por që ne të kujdesemi për fytyrën, duhet që çdo etapë të bëhet në mënyrë të rregullt. Prandaj dhe Arbon ka krijuar në Age Well një etapë shumë të thjeshtë për të bërë dhe që jep rezultate të mrekullueshme. Atëherë si fillon etapa? Etapa e parë fillon me pastruesin. Pastruesi është një produkt që me dy pomba të vogla në dorë krijon një shkum të mrekullueshme që pastron të gjitha mbeturinat nga make-upi, nga plurat e rrugës ose nga vendi punës ku punojmë dhe fytyra jon pastrohet nga këto mbeturina. Mbas këtij etapi, atëherë mbas se ne e thajmë fytyrën, duhet të përdorim tonikun. Toniku është një spray që është i përbërë nga vitamina B3 dhe çfarë ky bën? Është një alkol që nuk ka alkol, domethënë është pa alkol fare, e rifreskon lëkurën. Atëherë me këtë bën një spray në fytyrë dhe e lë që fytyra ta thithi këtë. Atëherë në kohën që ju e shpërndani në fytyrë nuk duhet ta prek në fytyrën me asnjë gjë tjetër derisa ju të ta ndjeni që fytyra juaj është e thatë. Po pastaj çfarë është? Mos harroni rreth syve duhet të vëmë kremin e syve që është me bazë me kafeinë dhe me bakuçol, okay? Siç e shikoni bakuçoli është pothuajse në të gjitha produktet e Age Well, sepse kjo është një retinol me bazë bimore që ndikon në prodhimin e kolagjenit në fytyrë. Mbasi e vëmë ke syt kremin, ju do të shikoni një ndryshim brenda një jave. Unë si Anila kam parë një ndryshim brenda një jave. Dhe thash, wow, në fakt nuk më të them të vërtetën, duhet kësha bërë një foto për para dhe mbrapa, po që nuk më shkoj mëndja. Mbasi vini kremin e fytyre, duhet keni parasysh që duhet tap, asnjëherë nuk duhet fërkuar lëkura me gisht. Okay? Gjithmonë duhet dhe tap, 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 ose e përplas gishtin pak fare ke syt. Etapa e tret, është që, ose etapa tjetër, është kolagjeni. Kolagjeni është shumë i rëndësishëm, sepse kolagjeni përmban 2% bakuçol. Kolagjeni është shumë i rëndësishëm të vjetë për para kremit të natës ose për para kremit të ditës. Kolagjeni nuk duhet shumë, mund të avini ke dora këtu, është masia e sojit të gishtit të mesëm dhe e përhapni në fëtyr në mënyrë gjithmonë duke vën drejtimin në fëtyr lartë, asë njëherë poshtë. Mund të avini edhe në qafë, me gjithë edhe për qafën ka kremrat veçanë për të reguluar, për tonifikuar qafën, dhe mbasi fëtyra ta ketë thithur serumin që është me njëherë, aty shikohet cilësia e kremrave, sa mirë lëkura i thith këto kremra. Mbasi të keni vënë serumin, atëherë duhet vini kremin e natës në qoftë se jeni në natë, që do shkonit për të ushtrirë, dhe kremi i natës përmban 2% bakuçol. Kur të ngriheni në mëngjes, kjo është nga eksperiencia personale, kur të ngriheni në mëngjes, që ta lani fytyrën prapë dhe e prekni me duar dhe me ujin, fytyra juaj është si fytyrë bebeje, aq e butë dhe aq e ushqyer është.
Një gjë shumë e rëndësishme është dhe kremi I ditës. Kremi I ditës vjen me dy lloje. Një lloj është me bakuchol, 0.5% bakuchol dhe tjetri është me spektrum kundra diellit 15. Është spektrum I gjerë, sepse ka spektrum të ngushtë, ka dhe spektrum të gjerë dhe ne duhem të përdorim me spektrum të gjerë që ju mbron nga rrezet e diellit. Disa njerëz e pëlqejnë, disa njerëz nuk e pëlqejnë, nëse ju përdorni kremra fondante që për të krijuar një unifikim të lëkurës që kanë spektrum kundra diellit, mund të përdorni kremin me 0.5% bakuchol, po unë si Anila, që jam me merak të madh për fytyrën kundra diellit, e përdor me spektrum SPS 15. Më fal, 15. Kështu që këto kremra, kjo gam është një gam që duhet të bërë në mënyrë të rregullt dhe si mbas udhëzimeve që vinë me librin për të përdorur Age Well. Sepse disa nga ne thonë, a mëse po përdor kremën e ditës nga një kompani tjetër, pastaj kremën e natës po e përdor nga kjo. Jo. Në qoftë se ju doni që të shikoni rezultate të mrekullueshme, atëherë duhet të përdorni të gjithë gamën që Age Well prezanton. Një tjetër gjë shumë e rëndësishme është maska. Siç e dini, lëkura është organi më I madh I trupit dhe duhet bëhet exfoliate. Domethënë duhen hequr qelizat e vdekura. Në qoftë se ne nuk I pastrojmë qelizat e vdekura me mask, po pra po nga arbonika, disa maska lloje të ndryshme, unë përdor këtë RE9 Advanced. Janë shumë të thjeshta për të përdorur, jo me një kozgjatje shumë të madhe, sepse duhet të sigurohemi që qelizat e vdekura nuk bllokojnë poret e lëkurës. Është qelës, është një qelës shumë I rëndësishëm që ne duhet të heqim qelizat e vdekura, ashtu siç bëjmë dhe për trupin, edhe për trupin ka eksfoliant që I themi ne që I përdor për të hequr qelizat e vdekura të trupit. Që unë si Anila me eksperiencën time personale, që e kam darë dhe me mikeshat e mia që janë jashtë masat të kënaqura, doja ta ndaja këtë rezultat të mrekullueshëm dhe me mikeshat e tjera që unë po I njoh në linjë, që edhe nuk kemi takuar personalisht, por që jemi bërë mikesha të mrekullueshme, sepse secili ka të drejtë të përdori produkte shumë të mira dhe shumë cilësore dhe pa kimikate. Faleminderit që më dëgjuat, tani po ja kaloj fjalën mikeshës timen Manjolës. Vendosë mikrofonin Manjolës. Të më falni, kur je direkt, ndodhin këto. Për momentin, mausi nuk po më lëviste, kishte ngrirë, nga që po e dëgjoja mikeshën ti me Anilën, me shumë vëmëndje për gjithë këto këshilla kaq të vlefshme për lëkurën tonë, që edhe unë, si gjithë ju mikeshat, keni rënë në dashuri me Age Wellin dhe unë nuk e ndaj. Për asë një moment dhe ja rekomendoj të gjithë. Si që dini, unë jam Manjola dhe jam shumë e kënaqur dhe me fat të them që jam në këtë grup fantastik vajzash dhe nuk e dija, jemi çliruar, si thonë, nga ajo duke dëgjuar anglisht gjatë gjithë kohës edhe ato takime që bëjnë me njëra tjetërën është një nuk e di, stress relief që I thonë, një të na ikën ai stresi gjatë I ditës, një ditë të lodhshme, sa takohesh me këto vajzat mrekullueshme, neve e humbim atë stresin fare. Pa u zgjatur, unë dua që t'ju prezantoj Clear Future, është një ndër produktet e vajzës time të preferuara. Clear Future ndihmon që lëkura juaj të pastrohet, sidomos nga aknet, për ata njerëz që kanë probleme me aknet. Ajo shërben si një regjim I plot ditor për të zvogëluar numrin e njollave që ndodhin edhe mbas akneve të formuara, atyre pikave të zeza që ndodhen. Kjo ndodh me fuqinë që ka acidi salicilik dhe ajo që bën këtë sistem më unik dhe me të vërtet është dhe se formulohet me këto dhe përmbajnë këto qetësuese botanike që të ndihmojnë lëkurën tuaj të arrijë një pamje të shëndetshme dhe të duket më e njëtrajtshme. Dhe ky regjim është ditor. Pra është ideal për sidomos dhe për fytyrat që janë të ndyrshme.
ajo është e provuar, e testuar, më saktë të themi klinikisht, që jep rezultate mjaft të dukshme të pastrimit të lëkurës. Pra, si themi, nuk ka jo komodogen, pra këto tenton që të blokojnë ato poret, sidomos nga formimi atyre pikave të zeza, si që theksovi dhe Anila më përpara, pra ajo që mua më pëlqeu më shumë dhe më ngjalli kuriozitet nga shoqja ime Blerta, që duke njohur me vite më parë që ajo vuante nga aknet dhe fytyra e saj shndrinte dhe nuk ekzistonin më këto akne në fytyrë dhe më lindi ajo kuriozitetit ta pyesnja që çfarë ke bërë për fytyrën, se vajza ime është 12 vjeçë dhe ajo ka probleme me aknet. Dhe kjo që më ngjalli mua më shumë interes është se është e përshtatshme për mosha 12 vjet e lartë. Dhe vajza ime pa një rezultat marra mendes brenda 3 ditëve. Dhe unë kam foto dhe përpara dhe tani që ajo po e përdor gati për një muaj rresht, që mund t'ju a dërgoj kush është i interesuar në inbox, sepse dhe ajo është 13 vjeçë, nuk do që unë ta ndaj në social media, po mbase do vi një ditë që edhe mbase do t'i postoj këto foto. Pra, dhe njerë, si t'i përdorni këto produkte? Duhet t'i përdorni në mëngjes dhe në mbrëmje, pra aplikoni pastrusin e fytyrës, si që përmënda më përpara, duke e masazhuar në mënyrë rrethore. Dhe madje vajza ime ka më kollaj, ajo përdor një tip mesazhere, në fytyrë, aplikon pak edhe e bën në këtë mënyrë, sepse edhe është mosha që nuk duan që të përdorin shumë duart, apo nuk e di si mund ta them, dhe ajo e ka gjetur këtë mënyrë që e pastron në këtë mënyrë. Dhe sidomos duhet të përqendroheni tek pjesa ku është më mbingarkuar, aty ku janë puçrat, apo dhe pjesa ku është më e ndyrshme. Dhe më vonë do ta shplani me ujë të ngrohtë, do ta fshini fytyrën dhe më pas do të vazhdoni me një quhet corrective acne treatment, po janë little pads, janë pads që ju mund t'i merrni dhe mund t'i fërkoni në pjesën për të evituar atë dead skin, dhe më thënë që lizat e vdekura, prapë në mënyrë rrethore. Më pas do t'aplikoni kremin ose lotion që i thonë Matin Acne Treatment Lotion, që t'ju alerë fytyrën tuaj të shëndechme pa ju tharë, dhe në fund është një intensive acne treatment që ti mund t'i vendosësh tek pikat ku i keni më të acaruara. Dhe nuk ju duhet shumë, thjesht të më thënë, sa një kokur o rizi që mund t'a aplikoni, aty një shtres shumë të hollë. Pra dhe njerë, këto janë përbërësit që unë, vajza ime, më fali, përdorë dhe është shumë e naqërë. Pra përbërësit kryesor që përmbaj këto produkte janë acidi salicilik, që ndihmon në matifikimin e lëkurës që kryon atë lagështin, polisakaride që janë me rjedhje naturale dhe mbron atë barierën e lagështisë të lëkurës, dhe ekstraktimin e luleve të gjetheve dhe që të ndryshme që ndihmojnë në qetësimin e lëkurës. Pra lëkura juaj të duket më shëndetshme. Dhe një tjetër produkt që unë e përdor tani, sidomos në stinën e verës, është CC cream. CC cream është dhe kjo është me SPF 30 dhe është, nuk e di, unë më të them që kam rëndë dashuri me CC cream, edhe unë e pëlqej shumë plazhin dhe duke jetuar afër plazhit, nuk është nevoja që ti të përdorësh kremra të ndryshme që shumë njerëz përdorin edhe kur vjen puna fytyra e tuaj e tyre duket shumë mbingarkuar dhe kjo është mund të aplikosh 15 minuta përpara ekspozimit në diell dhe mund të aplikosh në 2 orë, në brenda, domethënë mbas 2 orëve, 2 orë, 2 orë për të mbrojtur fytyrën tuaj nga rrezet ultraviolet. Dhe jo vetëm që ajo të mbron nga këto rreze, por ta matifikon fytyrën dhe të jep një dhe janë në katër ngjyra të ndryshme, është për fytyra që janë të lepak ngjyrë, domethënë si kremi foundation që i themi. Dhe është, si që përmënda, janë katër ngjyra të ndryshme për fytyra që janë më të bardha,
fytyra që janë fair skin, ato që janë pak më të erta, fytyra që janë medium, edhe ato që janë zeshkane, dhe më thënë fytyra që janë më të zeshkta. Atëherë, nuk e di fjalën do t'ja le Blerkës, shoqes time për kaq vitesh të na flasi për ato 30 day healthy living që unë jam tjetërsuar me ato. Edhe sa po e mbarova atë 30 day to healthy living për një jetë më të shëndetshme që sa të kthehem nga Shqipëria do ta vazhdoj me burrin sepse garkesa shumë e madhe që ti marrin këto edhe në Shqipëri. Tek kështu fjalën ja le shoqes time Blerka. Faleminderit Manjol. Përshëndetje të gjithave, përshëndetjeve mikeshave të mia që i kam këtu dhe të gjithëve që na ndiqni. Unë sot do ju flas për 30 day living. Çfarë është 30 day living ose 30 ditë të jetosh shëndetshëm? 30 ditë të jetosh shëndetshëm është një program detoksi që bën detoksifikimin e trupit nga myku, nga myqet, nga enzimet, nga gjërat që ne ham, do me thonë dashe pa dashe ne ham pak e te proj me ushimin dhe do duhet të bëjmë një detoksifikim të trupit për të qënë, për të pasur një shëndet sa më të mirë të stomakut. Stomaku duke qenë shumë acid, prodhon enzima dhe mykus që ndimojnë trupin, që ndimojnë trupin nga acidet. Dhe duke qenë se stomaku është acid për një kohë të gjatë, në shfaqen edhe shumë sëmundje të ndryshme në traktin e gastrointestinal, si që është heartburn ose djegja e stomakut dhe ezofagut, gjë që unë po e vuaj tani, është edhe ulçra dhe shumë sëmundje të tjera. Dhe duke dhe efektet anësore të 30 day living është edhe humbja në peshë. Po kjo nuk është qëllimi kryesor i 30 day living. Qëllimi kryesor është të bëhet detoksifikimi i trupit duke na mësuar që të ham më shëndetshëm edhe më mirë, edhe njëkohësisht do ndihemi edhe shumë herë më mirë. Elementet që nuk lejohen në 30 day living është alkooli, sheqeri, është kafja, është sheqeri artificial, gluteni dhe produktet e qumshtit me origjinë shtazore. Unë sot do ju flas edhe për një nga përbërësit që kemi ne në 30 Day Living, është edhe Gut Health, që janë edhe probiotikët. Gut Health ka probiotik dhe prebiotik. Pra, kush është roli i tyre? Prebiotikët janë me origjinë bimore, e marrën nga rënja e qikores që ndihmon në tretjen e traktin gastrointestinal dhe në ushimin, dhe ndihmon ushimin e probiotikëve në zorrë që ka rreth 3 miliard CFU të Bacillus coagulum. Fali për shqiptimin. Edhe kjo ndihmon edhe në mirëmbajtjen e biomës së stomakut. Enzimat, këtu bën pjesë edhe enzimat që ndihmojnë në prishjen e karbohidrateve, yndyrnave, proteinave, fibrave dhe laktozës dhe bën për më falë se unë gatrova. Jam emocionuar si gjithmonë hera e parë për mua është kam shumë emocione, s'u kanë nikasi herë. Edhe kjo ndihmon në marrjen e lëndëve ushqyese nga ushqimet duke mbajtur një mikrobiom të mirë të stomakut. Një tjetër produkt që unë më pëlqen shumë është edhe Energy Fizz. Energy Fizz duke qenë se nuk duhet përdoru kafja, që unë kam gati një muaj që nuk pi kafe, edhe gjëja parë që zgjohem gjithë do pi një energy drink që është me origjinë. Kafeina vjen nga green tea, nga çaj jeshil dhe nga guarana, bima e guaranës. Edhe t'jep një energji, dhe me thënë, shumë të mirë që unë vuaj nga mungesa energjisë, gjithmonë në kohën që dhe mos në bazdite, edhe nuk kam nevoj të përdorë një tjetër fizë në bazdite, dhe me thënë, di është shumë mirë. Mëngjesin e filloj me pi protein shake me kafein, që mua më pëlqen jashtë masa, është my first love in the morning, dhe me thënë e përdor, gjëja parë që e përdor, është edhe mëngjesi, edhe më pëlqen shumë, dhe me thënë, një nga këto produktet, unë të rëgova tre produktet, po ka
do me thënë 30-day living ka akoma produkte, si që është edhe chai detox, kemi edhe proteina me proteina të tjera me vanilla dhe me chocolate, kemi edhe kemi edhe fibrat që i marim, edhe me pak fjalë, kjo është 30-day living, do me thënë që efektet anësore janë humbja në peshe dhe mirëmbajtja e stomakut, mirëmbajtja e stomakut. Më falni për emocionet, dhe tani duhet ja kaloj fjalën në Fatlindës. Je fantastike, je fantastike. Falë, e huma. Po gjëra ndodhin kështu kur je drejt për drejt, edhe unë shumë emocionuar isha. Përshëndetje të gjithave. Unë jam Fatlinda, jetoj në Kanada. Si unë fillova Arbonin, është arsyeja vetme kanë qenë produkte, do me thonë me Arbon mirëm që nga muaj i shkurt. Dhe kam filluar me produktet e fytyrës, pastaj kam kaluar tek produktet e flokëve dhe tani për momentin jam duke bërë, do me thonë, detoksifikimin ashtu si kur blerë ta për healthy living. Desha t'ju flas pak për produktet e make-upit, të cilat, do me thonë, posedojnë formulë vegane dhe të cilat të bëjnë të ndihen shumë natyrale dhe nuk shkaktojnë irritimin e lëkurës, po ashtu janë edhe mbrojtëse ndaj plakjes. Unë jam e dashuruar në make-upin dhe është pjesë e pandashme imja, po ashtu dhe në eyeliner. Janë për shkak se unë kam problem me qërpikët, nuk guxoj të vendos make-upet e ndryshme. Kjo me ka shkak, do me thonë make-upu i Arbonit, me ka rrit volumin dhe me ka shumuar qërpikët, po ashtu me ndalojnë lotimin e syve. Po ashtu kemi edhe hidratuesin e buzëve apo serumin i cili bën edhe volumin, shkakton edhe volumin tek buzët dhe është një ndër setet që kanë që vinë me nga shija dragon fruits, po ashtu dhe strawberry nga drevza dhe janë kanë një shije të mirë dhe të hidratojnë buzët. Ajo që ka unë desha të ndaj po ashtu me ju, janë edhe produktet e flokëve të cilat përmbëjnë vitamina B15 dhe kanë të bëjnë me çdo lloj të flokut. Nëse keni probleme, do me thonë me rënje, nëse keni probleme me volumin e flokëve, linja re është një ndër linjat më të mira për momentin, unë këtë përdorë së bashku me vajzën time, kjo është uthulla e mollës, e cilën e hedhim para larjes dhe e lëm, do të thonë 2-3 minuta, kjo ta bën pastrimin e thellë të flokut, po ashtu janë shampo dhe kondicioneri. Produktet janë, do të thonë, për mbrojtjen e flokëve, për volumet në flokëve dhe për hidratimin e tyre. Përveç këtyre produkteve, kemi edhe produktet të cilat bëjnë mirëmbajtjen e flokëve të dredhave, po ashtu edhe ne që përdorim, do me thonë, farsin e flokëve ose drejtusin e flokëve, ishtë kjo produkti i cili shkaktojnë, do me thonë, bën mbrojtjen nga fenerimi apo nga drejtusit e cilin e përdorim. Për momentin tash fjallën do ja lëm ju lindës. Falinderit shumë. Më falni për emocione, si zakonisht dojnë. Wow, shumë prezantime të drejta, të shkurtra, por ato duke dhe një informacionet që duen, edhe unë kam kënaqësinë të vazhdoj dhe unë, si dhe unë kam sjellur produktet e mia për t'ju prezantuar, që janë produktet që mua më pëlqejnë shumë. Unë më pëlqejnë gjitha ato që juve tha deri tani dhe të gjitha i përdor, edhe janë të gjitha produkte fantastike që ja këshillojmë të gjithëve. Mirë po, unë zgjodha një nga gamat që me që jemi dhe e djelë sot, edhe kur jemi të djelën, ajo që duhet të bëjmë, duhet të kujdesemi për veten tonë edhe për trupin tonë. Është shumë e rëndësishme të gjitha ato që folët për të kujdesur për lëkurën, për flokët, për shëndetin e brendshëm janë një, jemi një qenie dhe të gjitha këto janë të mira dhe kompania jon Arbon stimulon këtë lloj shëndeti, domethënë duke pasur shëndetin e mirë të brendshëm për të qenë të mirë dhe të bukur dhe nga jashtë.
Mirë po, dhe trupi kësh është një nga, ju e dini që lëkura është organi më i madh i trupit ton, dhe duke qenë organi më i madh i trupit ton, është shumë e rëndësishme që ta mbajmë dhe të kujdesemi për atë ashtu siç duhet, kështu që unë do flas për këtë organ sot. Unë vetë, kush jam, duke se nuk u prezantova, Julinda Basha, gjithmonë ka emocione, edhe pse është hera parë dhe është hera e 20 apo e 100, njësoj gjithmonë ka emocione. Julinda Basha, ndodhem në Kanada që prej 14 vitesh, kam 2 vjet e gjysmë që bëj, që jam këshilltare e produkteve Arbon, dhe kam fatin që ti kem njoftu këto produkte dhe që ti ndaj me kolegët e mia sot edhe me ju që ti jeni duke në ndjekur në linjë, dhe pse jo për njerëzit që janë të interesuar që të kujdesen për lëkurën e tyre në mënyrë, jo vetëm për lëkurën, po dhe për trupin e tyre, për shëndetin e tyre në përgjithësi, për të parandaluar shumë sëmundjet të cilat edhe Blerta i zuri në gojë që parë, por edhe për të kujdesur për të gjitha këto shëndet në përgjithësi. Dhe më thënë, kemi kënaqësinë që të përdorim këto produkte dhe t'i ndajmë të tjerët. Atëherë, siç thash, lëkura është organi më i madh i trupit dhe është organi, një nga organet pastruese ose eliminuese të trupit. Kështu që është e rëndësishme që ta kuptojmë pse lëkura duhet të jetë e pastruar mirë, edhe duhet të largohen të gjitha lëkurat e vdekura që mbyllin poret, sepse janë nga ato pore që edhe lejojnë që të thithen vitaminat dhe mineralet që ne kemi, se edhe në përmjet ajrit lëkura merë frymë, do me thënë, dhe ajo që është akoma më rëndësishme, në përmjet lëkurës ne nxjerrim toksinat që nuk kemi nevojë. Dhe kur flasim për produkte me cilësi, jo vetëm për t'i pastruar, po dhe për t'i mirëmbajtur lëkurën, do të thotë që ne të kujdesemi që lëkura të marri frym normalisht, do me thënë të lej të hynë ato që duhet të hynë në trup dhe të eliminoj ato që nuk i duhen më trupit, që është duke i shkarkuar, ose më saktë që i themi toksinat, helmet e ndryshme që ne kemi, si që janë antibiotikët e të gjitha produktet që ne i marim fatkeqësisht në përmjet ushqimeve të ndryshme, në përmjet ajrit, në përmjet stilit të jetës që ne kryojmë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Përveç asaj kemi dhe kujdesemi dhe për organet e tjera që foli dhe Blerta pak më parë, si gjatë programit 30 ditë është e rëndësishme për pastrimin e mëlqis, pastrimin e veshkave, pastrimin e zorës së trash ose komplet traktit intestinal. Dhe më thënë, ky program që Blerta ju shpjegoj, është qëllimi vetëm është pastrimi toksinave në përmjet, ose i helmeve të ndryshme në përmjet këtyre organeve, dhe një nga këto është edhe lëkura. Atëherë, rëndësin pse duhet ta mbajmë mirë lëkurën, ju a thash. Por është e rëndësishme dhe si thash që do të thotë që të eliminojmë, por dhe që mos ti bllokojmë poret e kësaj lëkure. Dhe prandaj duhet të vendosim produkte që nuk kanë përmbajtje të produkteve kimike. Kur ka filluar që të jem këshilltare, ajo që më ka bërë shumë përshtypje se unë jam infermiere me profesionin tim, mirë po, janë disa gjëra që nuk ju hym në thellësi. Kur kam filluar të bëj këshilltare, kam kuptuar, ose kam studuar dhe kam gjetur që një produkt që ne i vendosim mbi lëkurën tonë, merë 26 sekonda për të thithur nga qarkullimi i gjakut. Kurse një ushqim që ne hajmë, merë 25 deri në 40 minuta për të filluar tretja. Më thënë, kur ne i vendosim aq shumë rëndësi asaj që hajmë, dua të bëj të ditur që duhet të vendosim edhe më shumë rëndësi tek ajo që vendosim në lëkurë. Pra, është e rëndësishme të dim çfarë vitaminash i vendosim në lëkurë, po është e rëndësishme që të dim dhe çfarë nuk i vendosim në lëkurë, sepse janë ato që do thithen. Për shembull, këtu mund të marr vetëm një shembull për vajin mineral. Vaji mineral duket diçka e mirë, minerale duhet jetë e mirë, nuk e dim. Mirë po, vaji mineral është fundi i fuqisë së naftës. Dhe ky vaj mineral shitet në sasi industriale të gjitha shpive të kozmetikës, sepse është një mbushës
shumë i mirë për të gjitha produktet që shiten për dyqane dhe nuk ka as aromë, nuk ka as ngjyrë, kështu që është shumë i thjeshtë i futet në për shampo, në për kremra për të rritur volumin dhe që kushton shumë pak sepse një barile e këtij vajt mineral kushton $3. Produktet tona, atë që më bën kaq të kënaqur është përdorimi i vetëm i vajrave esanciel, i vajrave natyral. Dhe kjo bën cilësinë e këtyre produkteve. Do të thënë që un kur marr kremin apo skrobin për të pastruar trupin, përveç aromës që ato lëshojnë, se për produktet tona nuk kanë asnjë lloj produkti, ky është skrobi që po ju prezantoj, është një nga shokët e mi dy herë në javë dhe rrie tek dushi dhe ky është një pastrues për lëkurën në thellësi. Është e rëndësishme, mund ta përdorim me lëkurë të lagur, por mund ta përdorim dhe në lëkurë të thatë dhe para dushit, domethënë, por mund ta përdorim dhe gjatë dushit dhe është e rëndësishme duke kaluar në të gjithë sipërfaqen e trupit për të eliminuar lëkurat e vdekura që ngelen aty dhe kjo i jep një hidratim lëkurës duke hequr këto mbeturinat dhe lëkurën e vdekur i jep një hidratim natyral sepse përbërësi të saj janë siç thash vajrat esanciel që vijnë nga koriandola, që vijnë nga pamplemus, që vijnë nga avokadi dhe frut pasion. Të gjitha aromat që ne ndjejmë në të janë të gjitha aroma natyrale, nuk ka asnjë lloj parfumi brenda. Dhe këto janë shumë të mira sidomos për lëkurën time që është shumë e ndjeshme për çdo gjë që është kimike. Përveç kësaj, këto produkte të gjithë gamës Rescue and Renew, besoj se e shikoni, e gjithë gama Rescue and Renew që ka këtë, ka dhe një gel që është shumë hidratus që mund të përdorim pas dushit, nëse shove pas kam harruar, se pas kam marrë me vete. Përveç asaj është edhe kripa që vjen keq që nuk mund të ndjeni, po është një aromë shumë e mirë. Atë që të sonë, dhe duhet të kishit, ata që ishin të stresuar, që parë duhet të kishit me vete, përveç, pas, si që thash, ushqimit, këto produkte janë të bëra dhe me rënjët e kurkuma, se dhe me kurkuma dhe me rënjët e ginger, dhe këto ndimojnë në detoksin e lëkurës. Si që thash, të gjitha toksinat që mblidhen në lëkur, kemi nevoj që ti eliminojmë. Kjo është rutina ime një herë në javë në banjo dhe kjo që është shumë e rëndësishme për kripën, për shembull, ke nevojë për shumë pak, vetëm një kuti si kjo, domethënë vetëm kapakun e kutisë është më se mjaftueshme për një banjo komplet, domethënë dhe shkon shumë gjatë. Por ajo që mua më pëlqen më shumë është ajo aroma që ajo lën gjatë gjithë ditës në banjo, sepse është shumë qetësuese, shumë e shëndetshme edhe për mushkëritje, jo vetëm për lëkurën, domethënë që jo vetëm na ndihmon për të qetësuar dhe për të çlodhur për javën e vështirë që kemi kaluar, se unë e bëj të dielën e mort vesh dhe prandaj zgjodha këtë sot dhe përveç asaj na ndihmon që ne të ndihemi mirë dhe të jemi gati për të filluar një javë tjetër në aksion, siç tha dhe Manjola që jemi gjithkohon duke vrapuar dhe këto janë produktet e gjithë gama Rescue Renew është një nga produktet më të mira për pastrimin në thellësi dhe detoksin e lëkurës. Përveç asaj të lëkurës kemi dhe për fytyrën, Anila foli pak për maskat që parë se kemi shumë lloj maskash, po një nga maskat është që është me bazë nga argjili roz, është pastruse në thellësi, ndihmon për mbylljen e poreve dhe për ta bërë fytyrën më tonike dhe është shumë e mirë, ja rekomandoj të gjithëve. Përveç asaj kemi edhe locion. Gati kam mbaruar. Edhe pastrusi, edhe locioni që janë po të kësaj game dhe si them aromat janë aq fantastike që kur mbaron dushin edhe që kalon edhe kremi locionin janë shumë të mira. Gamat e ndryshme kemi dhe për lloje të tjera, një nga ato gamat është edhe tek Arbon Botanik,
është një nga gamë komplet që kemi edhe për kujdesin për buzës, shampo, sapuna, janë shumë produkte të mira dhe baza të gjitha janë nga pemët, nga fruta dhe të gjitha aromat që ju ndjeni janë aroma naturale dhe për këtë ne i vëmë theksin të këto produkte sepse nuk ka asnjë parfum të shtuar që janë të dëmshëm jo vetëm për kur, por edhe për mushkritoma, pra to që ne thithim. Atëherë, këto e kishte ai prezantimi që unë do e të bëjë për produktet e mija, si që thash ka shumë lojshmëri produktesh, shumë e rëndësishme për ju që na dëgjoni sot, nuk e di se kishte pyetje në live apo ju, dhe shikoj 2 sekonda, shumë e rëndësishme për ju, që në qofë se doni të përfitoni nga këto produkte, do bëve të një përmbledhje të shkurtër se kemi një special për të gjithë klientët e privilegjuar që komandojnë deri në datën 30, shkruajtë jash falas me $150 para uljeve. Klientët e privilegjuar përfitojnë të një ulje nga 20% deri në 40% si pas volumit, atëherë pa ndaluar, pa hezituar, dhe shatë të thosha mësak, kontaktoni këshilltarën tuaj që të vi drejt jush për që ju të përfitoni nga ky eveniment, nga që ne ngelen dhe disa ditë për të përfituar. Dhe kemi dhe një konkurs, me që se s'kishte shumë njerëz në live, sot nuk i bëm konkurset në live, por për të gjithë ato që komandojnë si këshilltar apo si klient të privilegjuar brenda 48 orësh, të gjitha këshilltarët do mbledhin emrat dhe do bëjmë një short, ti bie që të bëjmë të shortin të martën, mbas ditet, ju lejmë 28 orë të plota dhe do kemi, do më thënë ato që do bëjnë komandat, të gjitha ato do kemë një, do me të betë shorti dhe do fitojnë një skrom që ju dërgohet me post, ose në përmjet komandës do flasim se si do komunikojmë, se mund të abim dhe komandën direkt dhe më kontaktonim. Të e keni një dhurat nga unë. Përveç asaj, të gjithë ato që dëshirojnë të jenë këshiltare, të jenë ambasadore, si që jemi dhe ne dhe të gjitha goca që jemi këtu prezent sot, juftojmë që të pyesni ato që ju kanë ftuar te ky grup dhe të interesoheni për më tepër sepse dhe këshilltarët këtë muaj kanë një avantazh shumë të mirë duke u shkruar si këshilltarë, domethënë për të pasur licencën e shitjes të produkteve Arbon, ju përfitoni me shkruajtjen falas që normalisht kushton $49 amerikan ose $59 kanadez dhe me një blerje në 250 pik. Që ndoshta këto pikët nuk ju thonë gjithë tani, por gjatë komandës mund t'ju shpjegojmë shumë mirë. Shkruajtja është falas. Pra të kesh licencën e një ambasadore me $0 dhe të kesh mundësin të shesësh në 6 shtete të botës ku ne ndodhemi dhe të kesh partnere biznesi në këto shtete, është diçka që unë e quaj shumë avantazh, prandaj juftojmë të gjithave të jeni kurioze dhe të pyesni për më tepër ose mund të shkruani edhe në komente dhe ne do vim drejt jush për më tepër informacion. Atëherë në goca, në qofë se keni diçka tjetër për të shtuar, mund të hapni mikrofonat. Unë do kërkoja në qofë se Iliriana ose Oriana kanë diçka për të shtuar nga eksperienca e tyre personale, sepse si unë, si Iliriana, si Oriana jemi më të rejat në grup. Qofë se keni në gjë për të thënë, goca dhe ishte kënajtësi të t'ju dëgjonim dhe ju për 2 minuta, 3 minuta, që të ndani dhe ju eksperiencën tuaj personale. Pa tjetër, falemderit, Anila. Lutëm. Iliriana? Unë falemderit, Anila. Sot ju dëgjova me kënaqësi, jam e re në këtë grup dhe po mund të them, siç shpjegove dhe ti, se Age Valley është një mrekulli, jam dashuruar me të. Megjithse akoma kam 2 javë mund të them që e kam provuar, dhe akoma pres rezultate shumë të mira. Dhe po studioj vetë gjitha produktet
dhe nga ju dhe unë që kam parë dhe kam lexuar këto kohë, prap nga ju sot mësova shumë. Gjithashtu 30 Days Living that I am in the group with you, që po e bëjmë ju bashk, është një mrekulli dhe do të shtoja Blerta tha gjëra shumë të mira, do të shtoja vetë edhe një gjë që nuk është vetëm për stomakun, por siç e patë dhe produkti thot gut health, domethënë rëndësia shumë e madhe i kushtohet gjitha GI tract ose zorve të holla, zorve të trasha, sepse ato ato janë ato që bëjnë thithjen dhe marrjen e gjithë ushqimeve në trup dhe janë aq të rëndësishme sa s'ka. Mund t'ja them këtë sepse me shumë seriozitet se unë punoj në si certified surgical technician, unë punoj në kirurgji dhe ju nuk mund t'a imagjinoni se çfarë shohim dhe çfarë sëmundje dhe çfarë problemesh kanë zorët dhe çfarë operacionës shikoj unë që uroj asnjë nga ne mos kaloj në to, por këto produkte janë të shkëlqyeshme për gjithë sepse gut ose zorët janë ato që janë një organ shumë i rëndësishëm për trupin e njerëzit dhe biles bëhet lidhja direkt e trurit dhe e zorëve janë aq e rëndësishme sa nuk e kemi ditur kur për para. Dhe unë ndjej një përmirësim të jashtëzakonshëm në mënyrën se si çdo ditë ndjehem, në mënyrën e, domethënë, daljes jashtë, e gjitha, ju siguroj kjo është një nga të mirat kryesore, përveç që kam ulur në pesh. Dhe do ta vazhdoj dhe pas kësaj, dhe do ta vazhdoj regullisht, sidomos produktet, gut health, fiz e të tjera. Nuk dua të zgjatem më shumë, po unë them që jam shumë e kënaqur dhe jam shumë e lumtur që u takova me këto produkte. Faleminderit Iliana, rofsh e dashur, faleminderit. Oriana, ke ndonjë gjë për të shtuar e dashur? Faleminderit. Po, kam dhe unë diçka për të shtuar. Si fillim dua t'ju falenderoj të gjithave për gjitha produktet që prezantuat. Në veçantë ju Lindën që gjithmonë është e gatshme për mua, sa herë që kam ndonjë pyetje se si shtet Janila që jemi të reja, po unë kam 2 ditë që kam filluar të përdor këtë Brighten Up, dhe sa që është dhe për moshën time, ndoshta nuk e di, po unë zakonisht nuk kam përdorur produkte shumë për fytyrën, ndoshta dhe nuk kam gjetur dhe atë të duhurën, po kam filluar ta vërë ndryshimin në këto 2 ditë, ditë e tretë sot. Dhe dua të them që janë shumë produkte të mira që kam përshtypjen që po fillon të më falenderoj dhe vetë, domethënë fytyra ime. Unë jam domethënë shumë e gëzuar që jam bërë pjesë e këtij grupi tuaj, grupit ton tani më, se jam dhe unë pjesë e juaja. Edhe shumë faleminderit Arbon. Këto i baj gjithmonë me vete. Unë makeup nuk vendos shumë, por këtë rimelin është vërtet shumë i mirë. Nuk e di kush e kishte nga vajzat se Fatlinda, po vërtet është shumë e mirë. Kështu që faleminderit Arbon që faleminderit Oriana. Rofse dashu, faleminderit. Nuk e di nëse Julia është në linjë, po nuk e di nëse do të shtoj diçka. Nëse Julia nuk ka gjë për të shtuar, atëherë unë ja kaloj fjalën Julindës. Julinda. Faleminderit Anila, dhe desha t'ju falenderoja juve të gjithave për prezencën tuaj dhe për prezantimin, dhe desha t'ju thoja dhe atyre që na dëgjojnë që të gjitha këto produkte, për shembull, për që folëm për 30 ditë për produkte kundër plakjes, ne do vim me kapsula vetëm për ato, sepse ti siç filloi të shpjegonte dhe Iliriana, nuk janë vetëm ato efekte që janë, do të them, janë shumë të gjera dhe shumë të thella dhe është shumë e rëndësishme që të kuptosh dhe duhet, do të them, nuk mund të kur prezantojmë të gjitha produktet nuk mund të hym tek të gjitha me thellësi, bile se më bëri përshtypje ajo puna e foljes së trurit me zorrët,
Dhe studimet e fundit tregojnë që zorrët janë truri I parë dhe jo truri I dytë, dhe mirë po kjo është duke u zhvilluar si thash do vime formacione të tjera, po vetëm mikrobioti ose flora intestinale ka 10 herë më shumë qeliza se sa gjithë trupi jon. Do të thënë kemi aq shumë formacion për të ndarë me ju sa që kemi kënaqësinë dhe shpresojmë që të bëjmë një rutinë dhe të vim mirë në javë me kapsula të ndryshme, sigurisht edhe sipas tani fillojnë dhe pushimet dhe jo të gjithë kanë kohë, po shpresojmë që të jemi domethënë me kapsula fikse dhe do të japim dhe informacione, por nëse ju dëgjoni këto video dhe më fund dhe jeni të interesuar për një produkt, për një program, apo për problemin që ju keni rënje flokësh, probleme lëkurën, tharje, dhe gjitha këto më radhë, shkruajni të komentet dhe ne do vim drejt jush për t'ju dhënë më shumë informacione dhe për t'ju drejtuar tek ato produkte që janë për ju dhe kjo është edhe qëllimi jon që ne t'ju edukojmë të përdorni produkte sa më të shëndetshme për ju, për familjen tuaj dhe sidomos edhe produkte që janë të shumë të menduar për mbrojtjen e planetit dhe kjo na bën akoma dhe më të lumtur dhe më të kënaqur. Atëherë jam duke e mbyllur këtu, duke ju falendëruar të gjithave për pjesëmarrjen tuaj. Kishim shumë pak në live sot dhe mendojmë se është diel në shpejt ose në Shqipëri janë të gjithë në xhiro ose nëpër plazhe. Ju urojmë të gjithëve një ditë të këndshme. Ne do të fillojmë tani këtu në Kanada dhe në Amerikë tani do të fillojmë ditën Iliriana së ora 8 e mëngjesit akoma, kështu që ditë të mbarë të gjithë dhe me kapsula të tjera së shpejti sa më shumë informuese dhe të ndihmojmë sa më shumë njerëz që bëjnë pjesë e këtij grupi fantastik. Faleminderit. Faleminderit Jolinda, faleminderit gjithë vajzave. Bon. Tani e mbyllëm direktin, por do mbyll edhe regjistrimin.